28 shtatori, dita e dëshmorëve në Ferizaj u shënua me aktivitete të shumta kulturore. Muhamet Kabashira për liri dhe për nder të ti, sot u zbulua plaka në pikën 6 të parkut memorial të UÇK-s në Ezerc. E para drejtorisë së kulturës Xhemile Murati Shabani tregoi se është nder që kjo plak të shpaloset pikërisht në ditën e dëshmorëve. Sot me 28 shtator, pikërisht në ditën e dëshmorëve të komunës së Ferizajt, kemi nderin dhe respektin që po e zbulojmë plakën përkujtimore të dëshmorit të UÇK-s Muhamet Kabashi, njëri prej dëshmorëve të zonës operative të Nërodimës. Sigurisht se për heroizmin e një djali të ri si Muhameti e shumë dëshmorëve të tjerë, mund të flasim bashkëluftarët e tij dhe njerëzit që e kanë shoqëruar dëshmorin. Por ne si institucione shtetërore për herë do të përkulemi para veprës së dëshmorit Muhamet Kabashi dhe shokëve të tij, sepse vetëm kështu nderojmë shtetin ton, popullin ton dhe brezat të së ardhmës. Komandanti i zonës operative të Nërodimës Shukri Buja ka thënë se dëshmorët janë dëshmia se liria është e shenjtë për të cilën luftoi Muhameti dhe shokët e tij. Ne po përjetësojmë veprat e dëshmorëve tonë, veprën e dëshmorit Kelota, i cili dha jetën për lirinë e Kosovës. Ne ishim të vetëdijshëm se lufta është shumë e rëndë, se lufta kërkon sakrifica, po alternativë tjetër nuk kishim, sepse ne ishim mbyllur të gjitha rrugët e tjera. Prandaj të vetëdijshëm për këtë sakrificë, të vetëdijshëm për se sa është e rëndë lufta, ne i hynëm kësaj rruge, ashtu si që hyri edhe Muhameti, i hynëm kësaj rrugë të vetëdijshëm se do sakrifikohemi një pjesë e ushtarëve të ushtrisë të Kosovës, se do të kemi viktime edhe në popullatën civile, po liria për ne ishte më e shtrejtë. Po ashtu, liria e cila u fitua me gjak e me sakrificë, duhet ruajtur dhe mbrojtur. Dhe për të ruajtur dhe mbrojtur, ajo që në ndodhi ditëve të fundit, ra rështeri i policisë në mbrojtje të lirisë. Përfaqësuesi i veteranëve të luftës Imri Lazi ka bërë evokim kujtimesh duke treguar për kohën kur Muhameti nisi veprimtarinë e tij në luftë. Para 25 viteve ishte një ndër betejat më të fuqishme të ushtrisë shërimtare të Kosovës në Jezert. Këtë po e sjelli këtu pran jush për arsye se edhe bashkëluftëtari ynë Muhamet Kabashi ishte pjesë e ushtrisë shërimtare të Kosovës që nga viti 1998 në Togun e 5 të komanduar nga Hysni Guta, komandant Gjoni. Dhe Muhameti përjetoi shumë betejë, i përballoi shumë betejë dhe arriti që ta kalojmë edhe vitin 1999, ku në batalionin e parë brigadës 161, Ahmet Kaçiku, ishte i vendosur prap Muhamet Kabashi. Tiparet e ti si njëri besnik i ndershëm e i sjellshëm i rrëfen bashkëluftëtari i ti Aslan Shabani. Edhe pse në mosh të re të Muhameti vërehet tiparet e një ushtari me një karakter shumë të fortë, i vendosur, besnik dhe i gatshëm për të dhënë jetën për lirinë e Kosovës. As pak nuk ja kishte frikën armikut, ishte zemërluan, ishte i urtë, i dashur, me sjellje të mira ndaj bashkëluftëtarëve, besnik, por shumë i ashpër dhe i rrezikshëm për armikun. Dita 28 shtatorit nisi me homazhe tek varrezat e dëshmorëve.